pos sharmine vet, cilin nuk ka rit askush ta ket, ka pos karizmin e vet, respektin, cilin ka qeni ndërsjellët edhe në mes të studentëve. Kush është Faruk Begolli për neve është një njeri që unë mendoj që hala nuk po mundet fusha e aktrimit dhe akademia e arteve me u këndel për mungesës ti. Kuaj ka shkel, ka hy një frymarje artistike. Ai çmimin kryesore ka marrë prej publikut, prej studentëve dhe vërtet nuk di aktor, nuk di artist, nuk di personalitet në Kosovë që njerëzit e kanë dashur më shumë ti. Sugari nonës u kur. Ato gjithë e kujtoj, unë e kom rrit ato. Mendoj që ai do të jetë paraq. Nuk e kam rritur ndryshe, për posë paraq. Se ka qenë njëri mirë, besoj që do të takohemi atje së shpejtë.